për shëndetjen zënë së ndashëm. Po takohemi prapë me mua mësuesin Fatmir për të zhvilluar njësinë e re mësimorës nga lënda shkasi për jetë e cila është konstruktim me materiale të ndryshme. Mirë, para jush do të jap disa udhëzime për dy aktivitete të ndryshme të cilët ju mund t'i punoni ato. Pra, aktiviteti parë. Si pari marrim disa shkopinj dhe i vendosim si në foton e më poshtme. Besoj që ju e keni kuptuar se si duhet të vendosin shkopinjt. Pastaj, vendosim edhe dy shkopinj në mënyrë horizontale. Sikurse në foto dhe në pjesët anësore i shkurtojmë. Besoj që e keni kuptuar se si duhet të veprojmë. Më pas, vendosim edhe dy shkopinj në mënyrë vertikale, sikurse në foton që ju po e sheni. Në pjesën mbrapa, vendosim dy shkopinj horizontal dhe dy shkopinj simbajtës, sikurse në fotot që ju po i sheni. Dhe në fund, mund të dekoroni si të dëshironi, ose edhe mund të ingjerosni shkopin. Po ashtu, ju mund të vendosni fotografin tuaj të preferuar. Mirë, do të vazhdojmë edhe me aktivitetin e dytë, që do të shpalosim tani para jush. Mirë pra, për aktivitetin e dytë, mjetet e nevojshme janë. Penj, një piron, një tel bakër i mbështjellur me parë me penj, si dhe gërshërët. Si duhet të zhvillohet këtë aktivitet? Vendosim perin në piron në fund të njerëz nga majët e pirunit, si kurse në figurën e më poshtme. Telin e bakrit në piron e mbështjelli me penj, si kurse është në foto që ju po i sheni. Në pas, bëjmë kthesën e metalit të gjelbërt si në figurën numër 5. Pastaj, një penj e lidhim në fund të tufës e krijuar, e cila duket sikurse në figurën numër 6. Te figura numër 7 e lidhim penjën 2-3 herë derisa të formojmë një bazë të tufës. Dhe pastaj presim me gërshër fijet e penjëve dhe me piron e shprishim tufën që të i shkëpusim fijet e pejit nga njëra tjetra. Dhe në fund me gërshër i japim një formë të rumbullak tufës e lulës dhe kështu bëjmë disa lule të tila me ngjyra të ndryshme, varsisht ngjyrës e penjëve të cilët ju i keni zgjedhur. Zënës të dashur, kaq kishim për sot, deri në orën e ardhshme, miropafshim.